Vepra penale e kontrabandës ka shënuar rritje të ndjeshëm vitet e fundit, ndërsa policia vetëm muajin e fundit ka arrestuar 31 persona, ndërkohë që mbi 100 të tjerë rezultojnë të jenë të implikuar në kalimin e mallrave kontraband. Drejtori i krimit ekonomiko-financiar në policinë e shtetit, Lutfim Binxhozi, në një intervistë për Ora News, u shpreh se gjatë muajit shtator më shumë raste të goditjes ishin ato të kontrabandës së naftës, por edhe të produkteve farmaceutike. Kjo kryesisht më shumë në fushat e madhe të aksizës. Për shembull, vetëm ne deri tani kemi arritur të sekuestrojmë rreth 2 milionë mbi 700 litra naftë, kemi sekuestruar paketa cigaresh, vajra, lubrifikant, produkte të ndryshme farmaceutike. Sipas drejtorit Binxhozi, problem vijon të jetë peshkaregjat, të cilët kryejnë aktivitetin e mallrave kontraband, pasi ato furnizohen në det neutral. Sërish, për shembull, vazhdon kontrabanda që bëhet nëpërmjet me peshkaregjat. Pastaj janë edhe të gjitha pikat e kalimit, sot po përdoren edhe forma të tjera të maskimit të mallrave kontraband nëpërmjet mjeteve transportit, si qofshin të autobuz apo shërbime fugona. Lidhur me evidentimin e 83 veprave penale për muajin shtator, Drejtoria e Krimit Ekonomiko-Financiar po bashkëpunon edhe me struktura të tjera. Natyrisht janë bërë organizuar dhe koordinuar shërbime të policisë kriminale, të policisë krimit ekonomik dhe struktura të kufirit. Dhe këto natyrisht që po kanë plan të posaçëm masash që po operohet vetëm në këtë fushë. Sipas të dhënave të siguruara, nga 1 shtator janë evidentuar 83 vepra penale me 109 autorë të implikuar. Po ashtu, janë arrestuar 31 persona, e ndërsa 78 të tjerë janë proceduar në gjendje të lirë. Në total, policia ka sekuestruar mbi 2 milion litra naftë, flori, aparate celular dhe produkte ushqimore.